Olta dhe Luisi, dy konkurent me të cilët un kam biseduar shpesh në këtë studio, edhe me ishbanor të Big Brother Albania VIP 2, por dhe me gazetar, kolegët tan, të cilët i kanë parë ata si dy finalist potencial drejt finales, natës finale në Big Brother Albania VIP 2. Ditën e djeshme, meqense jemi në kuadër të lojës, Olta dhe Luisi, nëpërmjet lojës të dhënë nga vullai i madh, janë puthur me njëri tjetrin. Po, si është komentuar sot kjo, se si kam parë komentë? Kam që në transmitim live. Po, ishte e detyruar për shkak të lojës, sepse ashtu ishte loja. Kështu që nuk ka ndonjë... Nuk është ofare këtë për ta komentuar, do me thonë. Nuk ka asgjë për ta komentuar të kjo pjesë. Sepse ishte pjesë e lojës. Këshi kon drejt finales, nga ditë banorë që janë aktualisht brënda shtëpisë. Olten, Luisin dhe Maestron. Të katërtin e kam akoma pikë pyetje. Po përsa i takon dashuris midis Kiarës dhe Luisit, e shikon si diçka reale apo si një instrument për çkuar drejt finales dhe sigurisht për të marrë dhe çmimin e madhë? Mendoj që ka diçka të vërtet midis tyre, nuk e mendoj thjesht fake dashurinë e tyre. Kiara ka filluar të shfaqet edhe më shumë për sa i takon dashurisë ndaj Luisit, ka filluar të shkrihet dhe përballë ndjenjave të tij, dhe unë mendoj që deri diku ato janë një çift që shkojnë me njëri tjetrin. Nuk më duket, pavarësisht se janë të kundërt, por që një çift të jetë vërtet funksional, për mendimin tim, duhet të kenë disa elementë që kundërshtojnë njëri tjetrin. Dhe për mua elementin bazik i cili është komunikimi, që Luisi e ka me tepri, mënyrën se si komenton, mënyrën se si ai fletë edhe është një natyrë më i hapur, nuk ka barjera, nuk ka kufi, nuk redukton mënyrën e të folurit, fjalorin e ti, dhe nga ana tjetër kemi një Kiarë që është totalisht e kundërt e Luisit, e cila mendon shumë mirë atë që duhet të thotë, është shumë e skenuar, jo për negativitet, është e skenuar, nuar, sepse a shumë mendonë që duhet të kryoj figurën e saj, dhe më duke si kura jo e ka dhe jashtë, këtë pjesë jo vetëm në shtëpi, pa tjetër që një natyrë si Kiara e mban Luisin më të frenuar, sepse Luisi si natyrë shumë ish frenuar në mënyrën e komunikimit.